U gjili i sotëm na tregon një moment kur Zoti Krisht duke kaluar vjetë të lebrozur e takojnë atë. Lebra, ndoshta nuk na ka rënë rast në njërë që shikojmë me sy, po ndoshta dhe në televizor ose në emision në ndryshme nuk e di ndoshta njëri ka parë, po është një sëmundje shumë e keqe, sëmundje e lëkurës, ajo bëhet plag i gjithë trupi, ka shumë dhimbje dhe për shumë shekuj ka qenë një sëmundje e pashërueshme. Për këtë arsye, për shkak se pse ishte e transmetueshme tek të tjerët, njerëzit që kishin këtë sëmundje të lepres izoloheshin. Dhe shpeshherë kishte një login të njohur në Izrael, në të cilin ishin edhe banoni njerëzit e lebrozë. Ishte një komunitet i këtyre njerëzve në një mënyrë tek izoluar, por njëkohësisht edhe të braktisur, të cilët jetonin atje. Në qoftë se për arsye të ndryshme një lebroz do i duhej të lëvizte në qytet ose në fshat, në kohën që ai ecte edhe kishte njerëz përpara, ai ishte detyruar të thoshte jam me lepër, largohuni, jam me lepër. Në mënyrë që të mos janë gjiste të tjerve sëmundje. Mendoni çfarë gjendje e vështirë për këta njerëz. Sa to fjalë të themi neve, nuk mund të shprehim dot dhe nuk mund ta kuptojmë realisht gjendjen e tyre. Zoti Krisht na thuhet në këtë ungjill takon 10 njerëz të lebrozë. Shpeshherë njerëzit pyesin pse si ka mundsi 10 njerëz të lebrozë, arsyeja pra si thash ishte sepse këta jetonin bashkë të izoluar. Dhe kjo është arsyeja që shikojmë që Krishti takon 10 persona të tillë. Dhe sipas ungjillit Zoti bën edhe për këta njerëz një mrekulli, i shëron ata vetëm me fjalën e gojës, edhe i thot shkoni dhe paraqituni përpara priftit. Prifti që ishte në kohën e judejve, e priftrinëve judejve. Pse ja u thot Krishti këtë? Sepse priftërinë ishin ata që përcaktonin nëse një njeri ishte i pastër apo jo. Dhe në qoftë se ai ishte i shëruar në sëmundje, atëherë prifti e shpallte atë të pastër dhe ai ishte më i detyruar të jetonte në atë komunitetin e veçuar, por mund të rrinte pranë njerëzve të familjes edhe të tjerë në shoqëri. Dhe Krishti i thotë shkoni pra dhe paraqituni tek prifti. Dhe këta lebroz, ashtu si qishin, nisen tek prifti për të paraqitur dhe tashmë të shëruar shkojnë tek ai. Ungjilli vazhdon na thotë që njëri nga këta të lebrozur, i cili tashmë ishte shëruar, me një sëmundje kaq e vështirë në trup dhe kaq e vështirë në shoqëri, në komunikim edhe në kontakt me njerëzit, vetëm njëri prej tyre kthehet që ta falenderojë Zotin. Dhe për çuditë e të gjithëve, ky nuk ishte as izraelit. Ky ishte nga ai grup që kemi folur i samaritanëve. Edhe Krishti thot, a u shëruat pra të 10? Po i thot, të 10-tët u shëruan. Por thot, ku janë të tjerë? Edhe 9 të tjerë nuk ishin ardhur ta falenderojnë Zotin për atë shërim aq të madh, edhe atë vuajtje, edhe përjashtim nga shoqëria që kishin vuajtur gjithatë kohë. Edhe Zoti thot, të 10-tët vetëm ky samaritan u gjetën që të kthehet dhe të falenderojë. Dhe samaritanët ishin ata njerëz të shpeshherë që konsideroheshin të përbuzur për izraelitët. E megjithatë, ai ishte njeriu më mirënjohës ndaj Zotit. Ungjilli i Zotit mbetet një ungjill shumë domethënës. Edhe kjo nuk është thjesht një histori, por kjo është një ngjarje që ka ndodhur dhe ka ndodhur me vetë Zotin Krisht. Shpeshherë ne dëgjojmë për historira ndryshme. Janë si ilustrime. Por në rast nuk kemi të bëjmë një ilustrim. Kemi të bëjmë një ngjarje të vërtetë. Kjo na kujton shpeshherë parabolitë ndryshme që thoshte Zoti Krisht, por në të rast ne kemi të bëjmë me një qëndrim të vërtetë të njerëzit. Dhe nëse do bëjmë një raport shpeshherë se çfarë ndodh në jetën tonë ose me njerëzit,
Ka shumë mundësi që edhe ne nga 10 gjëra mirësi të Zotit, ndoshta vetëm për njërën prej tyre mund të jemi mirënjohës të Zotit. Për 9 të tjera, ndoshta nuk e kemi falenderuar ndonjëherë. Dhe madje, për atë që e falenderojmë, mund të jetë e rëndësishme. Por në një farë mënyrë, nëse do bënim një eksperiment, edhe ashtu si shpesh edhe psikologët e sotëm, edhe njerëzit që merren me çështjet e psikologjisë sociale kështu me radhë, këshillojnë që njerëzit duhet të shënojnë në letër se për çfarë janë mirënjohës. Shpesh edhe nuk ndalemi edhe themi për çfarë duhet ta falenderoj Zotin. Zakonisht kur shkojmë në kishë ose kur jemi në kishë ose ndezim një qiri, gjëra e parë çfarë bëjmë? Ka shumë mundësi themi o Zot, më jep shëndet, o Zot, të lutem mbajte, o Zot, ruajte, o Zot, bëj kështu, o Zot, bëj kështu, o Zot, bëj kështu. Edhe në një farë mënyrë ne vetëm i kërkojmë Zotit. Në një farë mënyrë ne jemi si ta nëntë të tjerë. Në një farë mënyrë mendonin që duhet ishin të shëruar. Dhe atë që bëri Zoti ishte thjesht bëri detyrën e tij. Ishte rë. Ndërsa vetëm njëri ishte mirënjohës. Dhe Zoti pati mëshirë dhe e shëroi. Dhe psikologët për shkak thonë që ne duhet të shënojmë në letër. Se duke shënuar ti mendon që të më gjatë. Edhe duke shkruar ajo mbetet aty. Edhe ne mund të shkruajmë duke menduar them falenderoj Zot se më ke lindur, më ke dhënë jetë. Falenderoj Zot sepse më ke dhënë prindër. Më ke dhënë vlla, më ke dhënë motër, më ke bërë të, më ke dhënë shtu, më ke dhënë të, më ke dhënë të, më ke dhënë sy, më ke dhënë veç, më ke dhënë kë, më ke dhënë të, dhe, dhe. E filloni i shkoni të gjitha që Zotit ju ka dhënë. E do shikoni, thonë këta, theme dhe unë, thonë dhe të gjithë, lista që gjatë. Për të cilat, nështë e morë para s'kishit ndaluar, edhe s'kishit ndaluar që t'i shkruanim ose t'i mendonim të gjatë. Pa ajo që është më interesante në këtë listë është diçka. Në qoftë se dikush do ju thoshte, fshini njërën nga këto që keni shkruar. Do ishit gatshëm ta fshinit? Duke fshirë njërën nga këto, ndoshta ajo mund të jetë prindit, ndoshta mund të jetë shëndeti, ndoshta mund të jetë shikimi, ndoshta mund të jetë dëgjimi, nuk jetë në shokë, shokë e kështu me radhë. Mendoni sa të bekuar jeni nga Zoti për çdo gjë që ai na ka dhënë. Dhe sa pak mirënjohës jeni në ditët që kalojmë, në orët që kalojmë. Pse? Sepse mendja jonë është e fokusuar gabimisht. Ne jemi fokusuar te lista tjetër, te lista çfarë duam, jo tek lista çfarë kemi. Dhe duhet jemi mirënjohës të Zotit. Kjo listë është falosur diku, nëse ekziston, edhe nuk hapet në një herë. Ne kemi një listë gjatë me kërkesa për para Zotit. Dhe ndërkohë kemi arruar një listë tjetër që është shumë e rëndësishme. Atë që Zoti ka bërë për ne. Dhe vazhdon të bëjmë. Kështë na duket se kjo listë e kërkesave është më e rëndësishme. Por vëllezër e motra, është shumë e rëndësishme kjo tjetra. Që ne duhet jemi mirënjohës të Zotit. Sepse ata njerëz që kanë parë që ju është fshirë njëra prej këtyre, e kanë ndjerë shumë mungesën e atyre njerëzve, ose të shëndetit të tyre, ose çdo gjë që ata e kanë pasur, dhe në një moment mund ta kenë humbur, ose është bërë pakët për ta. Kjo do të thotë që brenda nesh fillon edhe mungon ndjenja e mirënjohjes ndaj Perëndis. Dhe kjo është kaq shumë e rëndësishme sa që apostu Pavli thotë, kjo është perëndishmëria. Do të thënë, nëse do jemi njerëz të Zotit, të perëndishëm, njerëz tamam me Perëndin brenda nesh, sa bukur thotë. Duhet të jemi të kënaqur me atë që kemi. Kjo është një filozofi e tërë. Të jesh i kënaqur, çdo të ta falënderosh Zotin për atë që ke çdo ditë. Që në gjithë të çonë. Gjë e parë që bëjmë është falenderojmë Zotin në atë fillim.
Edhe kur themi lutjes që pak më përpara e tham, gjysma e lutjes, Ati ynë që jemi në qiell, nuk është për ne, është për Zotin. E gjithë lutja i drejtohet Zotit. E para është lavdërim ndaj Zotit. U shenjtërohet emri yt, ardhë mbretëria jote, u bën dëshira jote, si në qiell ashtu dhe mbi dhenë. Pastaj dalin te kërkesat tona, bukën tonë të përditshme, jo gjatë gjithë jetës, jo gjatë gjithë vitit, jo gjatë gjithë javës, të sotme, bukën tonë të përditshme, jepna neve sot, jo dhe të nesërme ma jetë që sot, të përditshme, jepna sot, dhe palma, palma tonë, si kundër dhe ne ua palin prejtorëve tonë. Gjysma e lutjes dhe shpillimi është falënderim dhe lavdërim i Zotit. Kështu fillohet lutja. Dhe përfundojmë pastaj, pasi kemi falënderuar Zotin dhe jemi mirënjohës, i kërkojmë atij edhe gjërat e nevojshme, edhe sfidat e përditshme që duhet të përballemi. Për herë me përgjithësi, si sot edhe ne u falim fajtorëve tanë. Sepse edhe ne jemi fajtorë. Nuk jemi të drejtë që po falem fajtorët, por edhe ne jemi fajtorë për para Zotit në rrëfat edhe të tjerë. Gjeja e mirënjohjes është nga virtytet më të mëdhenjë. Një nga ecet e shkëtëtirës thoshte, në qofë se të jenë tre vlezër, e ka fjalën për murgjën, edhe njëri thotë prej tyre lutet, bën asketizëm, bën kreshën, një tjetër është i sëmurë, por, çdo ditë, me gjithë sëmundjen e tij, është mirënjohës të Zotit. Falenderon Zotin. Edhe është një tjetër Zot, i cili çdo ditë mundohet edhe ndihmon të vlezën. Të tre këta vlezër bëjnë të njëjtën gjë. Por para Zotit janë të barabartë. Si ai që lutet, si ai që ndihmon të tjerët, por si dhe ai që e duron sëmundjen ose vuajtjen ose sfidën me falënderim ndaj Zotit. Shiko sa gjë e bukur është kjo. Prandaj ecet e kishës e vlerësojnë shumë edhe na këshillojnë shumë që kur jemi brenda vështirësive, brenda sfidave, sëmundjeve, halleve të ndryshme, zakonisht ato na lodhin, ato na trëmbin, ato na bëjnë të mërzitemi, dhe ndoshta dhe të me të tjerë mund të reagojmë keq. Dhe çfarë ndodh? Ne humbasim ato vlerë aq të madhe që Zoti po na jep mundësi. Sepse vëllezër e moda në këtë jetë do kemi patjetër vështirësi, do kemi për herë mundime, do kemi për herë shqetësime. Është pjesë e jetës. Zoti e ka lejuar për ne si mëkatarë. Atë që pret Zoti nga ne që ne të përballojmë to me mirënjohje. Ta kuptojmë që Zoti i ka lejuar, si thot apostulli Jakobi, sepse durimi juaj thot forcon karakterin tuaj. Dhe karakteri juaj thot është një farë mënyrë përmbushje shpirtërore tek ju. Për këtë arsye, çdo sfidë do të kuptojmë që Zoti e lejon për të mirën tonë, sado e keqe që mund të duket ajo. Duhet ta kuptojmë që ka shumë vlerë për para Zotit kur ne e pranojmë atë me falënderim. Madje konsiderohemi prejtët e kishës, vuajtja me mënjoje, konsiderohet martirizim. Për të arsye në kishën ortodokse, edhe të krishterë kryesisht, jemi kundër vdekjes të të shiruar, eutanazia. Njerëzit që mund t'jenë të smurë, me gjendje të rëndë, dhe shpeshherë, nga njerëz që nuk besojnë tek Zoti, nuk kuptojnë vlerën e vërtetë të jetës, çfarë dëshirojnë që ta japin një ilaç edhe një person të vdekur. Ose edhe një vetë person mund kërkoj ta pijë atë ilaç, dipen atë injekcion që të vdekur. Kjo do të thotë që ky person nuk ka kuptuar që ajo smundje është për shpëtimin tonë. Të forcojmë vullnetin, karakterin
dhe mirënjohje ndaj Zotit. Ky është martirizimi. Martirët në kishën ortodokse nderohen më të mëdhenjtë, ata që dhanë jetën e tyre për besimin tek Zoti. Po edhe te kishët na thonë që martirët nuk janë vetëm sa, por qëndrojnë kemi dhe ne, në qoftë se çdo vuajtje, çdo dhimbje, çdo sfidë do ta presim me mirënjohje dhe me durim. Atëherë, do thotë kemi dhe ne kurorën e martirëve. Ungjilli i sotëm është një paralajmërim për gjithë ne. Sepse ndoshta edhe ne nga 10 mirësitë të Zotit, 9 prej tyre ndoshta si kemi parë si mirësi. Mund të kemi parë si vështirësi, mund të kemi parë si fatkeqësi, mund të kemi parë si rastësi, dhe ndoshta vetëm për njërën prej tyre mund të kemi mirënjohur Zotin. Dhe Ungjilli i sotëm na fton të mendojmë mirë, që për të gjitha duhet të jemi mirënjohës Perëndis. Prandaj lutim Zotin të na hapi sytë dhe mendjen e të na japi edhe kurajë që ta përqafojmë edhe dhimbjen, edhe forcën, edhe sfidën, sepse ajo është për shpëtimin e shpirtit tonë.